Dhe kjo do të ndaloj ndërtimin e një gasillësi dhe një naftësillësi nga Irani në Kinë, i cili kalon përmes Afganistanit, nuk do të ishte një fitore e vogël e politikës amerikane. Do ishte një fitore e madhe shumë. Pakistani është më poshtë. Ka një tensionim në mes marrëdhënieve Pakistan-Iran. Sigurisht. Sa të ishte një lloj. Sigurisht. Unë mendoj që nëse Irani nuk gjen një marrëveshje me SBA-t, Irani do ketë probleme të mëdha me fqinjet e vet, me Afganistanin dhe Pakistanin. Je duke i përcjell ngjarjet në Kosovë? Ai sa mundem, po. Do ta vej Albin Kurti qeverinë nesër apo? Se di, çojmë, unë mendoj që ai shiko, nuk është se ka shumë mundësi. Çështja është që opozita e ka të pamundshme krijimin e një qeverie, nëse do të ishte pamundshme edhe për Kurtin, atëherë zgjedhjet e parakohshme janë të detyrueshme. Me mënyrën se si zgjidhni presidentin, ashtu kështu zgjedhjet e parakohshme janë pas një viti, domethënë. Kështu që çështja është që lojën do ta luaj Kurti, është më afër se të gjithë tjerët për krijimin e qeverie, por me çfarë kosto? Çka do të thonë kjo me çfarë kosto? Pra, mos do t'i leverdiste më shumë Albin Kurti të shkon në zgjedhjet parakohshme? Apo të ulet me njërin nga partnerët edhe të lëshoj shumë gjëra të cilat i ka pasur deri tani? Ne bashkë kemi ndëgjuar nga eksponentë të partive të opozitës sa atyre ju konvenon të shkojnë në zgjedhje dhe ata e kanë qëllim që të shkojnë në zgjedhje. Shiko, koha tregoi që partitë e opozitës në zgjedhjet që kaluan premtonin shumë më shumë, po mbi të gjitha premtonin që do kishin kohezion me njëra tjetrën. Sa po mbaruan zgjedhjet, u pa qartë se s'kan kohezion me njëra tjetrën. Megjithatë do t'ja lëm ditës nesërme. Unë mendoj që ajo që faktori ndërkombëtar, urdhë. Unë mendoj që ajo që do ishte më logjikshme do ishte një qeveri e madhe VV PDK, dy partitë më të mëdha që morën, të cilët kanë numra kushtetues dhe për mendimin tim gjëja më logjikshme do ishte që të kenë kurajon dhe të kthejnë dhomat e specializuara të kthejnë Kosovë. Dhomat e specializuara të kthejnë në Kosovë, mos është pak ambicioze kjo pak? Ose reale? Politikanët duhet të kenë kurajo të bëjnë veprime të mëdha. Politikanët. Albin Kurti dërgoi ftesë zyrtare Lumir Abdigjikut, kreu të LDK-s, ndërsa jo edhe PDK-s. Prandaj thash, politikanët duhet të kenë, do të shohim nesër ç'do ndodh. Unë mendoj që është shumë e mundshme që Albin Kurti ta bëjë qeverinë. Thjesht kjo qeveri nuk zgjat më shumë se një vit, pas një viti do të shkojnë zgjedhje. Ku qëndron faktorin ndërkombëtar? I shohim të qetë pak. Jo si zakonisht. Ata kanë qenë shumë të zhurmshëm para. Ti e kupton çfarë hallesh ka bota në këtë moment. Fakti që këta burrat këtu s'do merren vesh me njëri tjetrin apo do merren vesh me njëri tjetrin, është një problem shumë sekondar, shumë i vogël. Nuk ishin mësuar kështu. Të kaluarën ishte ndryshe. Po tani gjithmonë mendoni se do ketë dikush tjetër që do marrë vendimet për ju. Vendos edhe për presidentin. Prandaj populli quhet shteti rritur, i pjekur, prandaj ka kaluar atë moshën e adoleshencës, sepse duhet marrin vendimet, prandaj bëhen zgjedhjet, prandaj delegojnë. Po nuk është se nuk ndodhet në vendet e rajonit, ne shohim Maqedoni, në Shqipëri edhe kështu me radhë. Por shiko, është e logjikshme që pasi kanë mbaruar zgjedhjet, forcat politike të ulen dhe të merren vesh me njëra tjetrën. Po mbi të gjithat mendojmë për interesat e popullit përkatës, domethënë që është populli i Kosovës që ka boll halle që të rrit merret me vogëlsirat e partive.